dashur miq, mirë se vini sërish në Përputhen. Edhe këtë pasdite do të kemi jo një, po dy takime do të shohim gjatë puntatës së sotme, kështu që u përgatituni mirë se do keni shumë për të parë. Ju përshëndes të gjithëve, përshëndetje Arion. Përshëndetje, faleminderit edhe një herë për ftesën. Do të kemi dy takime dhe janë intensive këto programet kur ka dy takime. Që do të thotë do kemi bën pak mundësi për komentuar apo më shumë mundësi për të marrim ato momentet më specifike për të analizuar. Cilat janë takimet? Takimet janë Samiu dhe Efi dhe Laureta me Neritanin. Ti prisje që të kishte këto lloj takimesh Efi dhe Samiu, deri diku e prisnim, duke qenë se Efi tregoi që i kishte munguar. Po, po nga ana tjetër zgjedhjen e Lauretës. Si e shet? Është çuditshme. Është çuditshme të duket? Është çuditshme, po. Nuk e shoh si një zgjedhje e shoh si një zgjedhje me kokë më shumë se sa me zemër. Me kokë për çfarë? Me kokë, në sensin mund t'i interesoj që të... Pra, për çfarë mund t'i interesoj? Qfar interesin në të ketë? Njësa e logikës, ndoshta, dhe pjekurisë. Të Neritani? Të është me madhe dhe me pjekur nga gjithë këtu. Nuk e di, nuk e shof Neritanin si një nga ata djemë të potencial të cilët mund të pëlqenjë ty. Absolutisht jo nga jo pjesa e pamjes, po thjesht nga pjesa e logikës më shumë edhe pse jo një hapsir me një ofte dhe një person. Mendoj unë. Po tjetër që po, do ishte shumë bukur të ishte kështu, por na keni treguar dhe na keni surprizuar her pas here që bëni dhe zgjedhje të studiuara dhe të menduara mirë, prandaj jam kurioz ta shoh këtë takim. Shumë kurioz jemi në fakt, por do ta shohim vetëm pak më vonë sepse fillimisht do të ndalemi tek Efi dhe tek Samiu. Por përpara kësaj ju ftoj të gjithëve të merrni nga një Golden Eagle, të bëjmë gëzuar. Golden Eagle shitet afër 30 vende të ndryshme të botës. Sot Golden Eagle është prodhuesi më i madh në Ballkan. Përveç suksesit në biznes, drejtuesi i kësaj fije energjike ka themeluar edhe fondacionin humanitar Golden Eagle, dhe që nga viti 2015 kanë ndarë donacione me vlerë mbi 1 milion euro, duke dhuruar aparatura për spitale, duke ndërtuar shtëpi për familjet në nevojë dhe duke ndarë bursa për studentët në Kosovë, Shqipëri dhe në Maqedoni. Jemi gati tani të shohim pjesën e parë të takimit e Efit dhe Samiut. Çfarë ka mos Samiut? Moj diçka se u të mhongër diçka çtu. Çfarë ke? E kam i lule për kit lulën tonë të bukur. Sa në sikret po rije, Sami. Po të të bora. Me thonë të po kënë zërë zërë. Grije bluzë, mos kërën në një lule tjetër për dikë tjetër. Ata lash për në fund, për pjesë të. Një lule ke marrë me vetë. Për tjetër, jo, Arion. Ata po du mi thonë Efit që falenderit për gjithë shka, për një mundësi që nga ka japë dhe njerë, dhe falenderit për mirë pritin që ma ki bo, atë mirë pritje shumë të mirë. Falenderit që se mirë, energji pozitive këtu në studio, për të shohim se çfarë ka ndodhur te takimi. Ha, Marsami. Ftoft që e ka sot. Je mirë? Mirë, po të si. Ftoft. Ka marrë ma vizit të. Ka marrë marrë me vërte? Për që të ka marrë ma? Për ty. A më ke ndjek të ka? Që së këmë ndjek? Ha? Po ne, se s'pë du me folë për tjerë, sot iqë. Po mirë, më lërë të tjerët. Po me vlani, më vërë që shë. E, po, s'po foli për tjetë me vlani të shi. Ja, vërtet. Unë si ti jam dukur, duha të di, dhe me thamë, a ke pas të momente që më ke pa e zëm aty dhe ke thamë ti, që fërë. Televizohen kështu e thuj për një moment. Pse? Qa momente? Në atë moment që ka të ndu me të putë dikush me zorë. Me zorë? Se, e, po që s'kjarë me herë, si më the, kjarë. Po më doke që ku marë për ti. Të maj se isha ty ma carojë njërëve të momente. Kur u largove, nuk po qeshe, as po bëhesha nervoz, që këshu... Më mirë të bëhesh nervoz e të qeshe. Po jaj që më vese se këndri shumë. A je të edit ka je aty, alo je në ajrë. Ka momente që mendoj si kur e di ku jam, ka momente që jam në ajrë. Prapë sepse jam njëri që... Në këtë fazë që jam, në fakt, mendoj shumë. Dalje përfundimi që jam përsëri lëngë, po që beso se shumë shpejt do marri drejtimin në gjithë shka. Dush me klasifiku dë sanë, mi da dë sanë, mësë me hup kohë këtë. Mi më njeri jam. Unë të vëndë dhe 4 minutë që ju marrë me një kohë të kufizume, nuk e kam plan me najtë aty deri. Ke arë me një kohë të caktuar, por që 99% isha unë, 1% e kishë. 1% është ada, po ajo ada dyqysh. Drek, për një natë, dy. Ty, kur që kështu, mendoj për... Ma shumë, shumë shprejës, shumë të ardhë me dzitu.
Edhe nuk e di. Nuk ishte marr malli pa dëgjuar emrin tim për korridore, nuk kështu, domethënë ka marr malli me dëgjuamin ton që është thrasë në studio. Po, ham su emrin të gjithë vetëm prej teje. Edhe me i. Unë të kupton që kam shtyi Ifigenin hard. Wish pak. Çfarë do bë? Op! Ifigenia! Hajde ur këtu se po mbije. Kështuro. O, zoti. Ai është një pamje shumë e mirë. Pamje shumë e mirë, për kë pamje ke fjalën? Për këtë pamje këtu? Kush është më e mirë? Efi. Efi? Efi. Reagimet në studio. Çfarë është ajo? Çfarë reagimi? Ai se pritën edhe shumë mirë që të kish marr malli për mua e tripa. Po, ndoshta janë çuditur. Po që ndodhi. Ç'a të bëj unë? Nuk i kontrolloj dot mërzitjet e tyre. E kanë edhe fakti është se kanë problem me besu. Ndoshta edhe ki, ndoshta edhe jo. Mos dëgjom atë. Isha gabim. Unë mendoj për Bledin, nëse kisha pasur në 5 takime me ty ose kisha pasur të paktën që ki kushtu vëmendje më shumë Bledi deri tani. Unë isha deklaru mua të për tjetë. Jo, ku me ndu mu deklaru, po su deklarova, në fund përfundoj u deklaru kajtë për tjetër, kënë që po sepse... se dijet njoni vitin, a i tjetëri, unë dohet aty me bo diska i algjë me vlanë aty, më dohet i algjë me vlanë, për respekt. Respekt, tani unë ka... Leti ka 5 takime me ty, 5 takime, unë 5 takime t'kisha feju, i që... Në këtë rast, në këtë moment, kisha menu që... Nuk ka për që më rani fort për ty. Nuk e di që atë teme dhe unë jam në një pikë që pak të në Bledin jam e mërzitur disi. Mirë, Efi dhe Sami u kanë zhvilluar këtë takim mes njëri tjetrit, shumë romantik, shumë emocionues, duket edhe që ju kishte marrë malli për njëri tjetrit, madje kështu e nisët këtë pjesë të parë, duke diskutuar sa ju kishte munguar njëri tjetri. Para se të vazhdojmë, doja të cekja faktin që kjo ka ndodhur para prajmit. Para primit ke qenë ky takim. Po, që kështu disa diskutime besoj se do bëhen, se kanë edhe atë pjesën e Odës që kisha cek më një herë e pata. Po pritse i marrun gjërat me radhë, nuk e merrni ju me radhë gjërat këtu. Ma të ngjeni një herë tek distanca që ju keni patur me njëri tjetrin. Çfarë ju ka bërë të reflektoni, çfarë ju ka bërë të kuptoni? Gjatë kësaj periudhe vëmendjen që un kam pas për Samiu nuk e kam pasur nga kërkush tjetër. Vëmendjen, mënyrën se si ai dhe kur ne debatonim përsëri nuk më mbante i natë, përsëri ishte aty tek unë, të më ngacmonte, të më fliste. Pavarësisht se i thoja, kishte momente që i thoja, ka mundësi mos më dalësh fara, ai përsëri më ditë para, kupton se më ka marr malli për çdo veprim të tillë që ka bërë Samiu dhe mbi të gjitha kam kuptuar që pavarësisht se ndonjëherë flet më tepër ose shpreh është impulsiv shumë, por është një çon shumë i sinqertë. Po Sami tani, çfarë do më thuash për atë komentin për Adën? Për Adën, po, për Adën, është asë që më artikulur shumë mirë, po mendoj kështu në shikim parë kur të shoh për momentin, apo dim për moment parë është në veç një tërheqë kështu seksuale që të cekan, është ta në atë njën pak palidhi, po... Sa ndronë, sa mirë, po, është ta përkuptan, është ta tërheqë, ta është ta nëse njemi ma shumë normal, apo përkuptan, ta thashtë të majetë që shumë seks bombë, po... Se thashtë në atë njën që vishë për një natë dy, apo përkuptan, në moment parë, kur që po... Në është ta nëse njemi, apo përkuptan... Si është tja dhe këtë koment? Si mund të shohë... Si kompliment. Është një Samiu, koment shumë i shëmtuar, në fakt që unë nuk mendoj se Samiu është ata në dyra, po kupton që ata ja sfigova edhe pak. Samiu ndron shumë, se e ka dhe tipin që ndron shumë, që duket. Është gjithë kohës në brapa meje, si ato kalamajt e vejgjë, këto mimika të Samiu që i ka gjitha ne. Nëjse. Se Sami ke qenë brapa Adës? Jo, vi që këshyshim kështu, në fakt ja analizojshim pak forma që ke qenë atë jo që di shka postoj, kemi në ahet të gjithë bashkë. Ashtë do të muhoja. Jo, jo. Ndroj shumë, Bora. Ndroj. Gjithsesi, unë e gjeta dhe unë të pa vend, madje edhe diskutova me Samiun që ajo që tha nuk më pëlqeu. Po jo, mendimi im në moment parë kur të shoh, po ndonta shumë suaj më thonë që më pranë dy diçka më shumë me to, për shembull me këtë. Po më sot të shprehesh mirë. Po gabim mënyra se prej. Atë lloj që atë lloj ashtu si u shpreh veti, është një gjë super shumtuar. Po tash ashtu shpreh. Është shumë e shumtuar Sami për të ta përmbledhur të gjithë këtë sepse ti po mundohesh të ngrihe vajzën që kishe në takim dhe nuk ka asnjë gjë të keqe, po jo duke ullur një vajzë tjetër. Jo, jo, s'kam ullur asnjë moment. Arion, si e mendon ti? Mendoj që ishte totalisht jashtë vendi, ishte një batutë që nuk i qëndron, nuk i qëndron asnjë vajze, nuk i qëndron ajo lloj batute. Madje nuk do ta prisja që ta thoshte një djalë inteligjent siç është ai atë lloj batute, sepse është një batutë që jo vetëm ofendon vajzën, po ofendon edhe atë që do të thotë që është nga ata djem që mund mbante në shtëpi një vajzë për shumë gjatë, ndërkohë të shifte edhe vajza për një natë ose për dy natë si
E thash si mendim, po nuk i thash natë njërë negative. Ishte mendim vulgar, ishte mendim vulgar, në aty nuk i presë. Më më vërtet të kam të vlerësoj kur fletë, sëpse e kuptoj që je i sinqerë, po ndoj njerë sinceriteti i të pruar të bënd të dalësh nga shinat e qëfar du t'jetë e drejt apo jo e drejt. Dhe unë nuk e di si Efi reagoja e shbut. Na Efi për shumë mundu me tipin që ka do kësha pritur të reagon dhe më fort. Ka reagu. Jo, kam reaguar mrapa, është një shprej që nuk i qëndron një marrëdhënie. Po, në pëthom, e zhe ku m'artikulu pa keq, po... Pra, nuk po mundesh ta shpjegosh, që kështu më mirë. Më i me shpjegu, të kisha thonë gjermanisht. Po, nuk e nevoj për ta shpjeguar, koncepti ishte i qartë. Po, më rëndësine si e prejka, si shkat kërkoj falje, pra, pjesë, si është ku menu si... Apo kuptom Sami, për mirë, nuk, po, ti daloke vajzat me vajza për një jetë dhe vajza për një natë, kështu i daloke. Ai mua me sa më tha thjesht donte të thoshte që ajo më pëlqen fizikisht, kaq ishte shumë e qartë, domethënë për ta thënë. E kam për ty thjesht kaq të thojë. Ti vjen që ti fizikisht nuk të pëlqen. Jo, unë atë donte të shpreh. Ti nuk jep një të ndjesi vetëm për një natë, vetëm për ditën. Jo, pa e cekur këto natë, ishte gabim, unë e diskutova me të. O Efi, ai koment le të kuptosh që edhe nëse Ada e tërheq fizikisht, është vetëm një tërheqje fizike sepse Ada nuk bën për më shumë se kaq. Po pra, e kuptoj, është shumë gabim dhe unë e kam diskutuar me të, por dua të them. Koment seksist, koment seksist. Është gabim, sa herë do ta them unë që është gabim. Po, po justifikoj. Unë po them është gabim, nuk po justifikoj. Jo, jo. Jo, është gabim, mua nuk ka pëlqyer. Kopa, më prek, munges gjuhës shqipe. Mungesa e mënyrës së artikulimit, që do të kuptoj edhe ti se në asnjë mënyrë se ka pas në atë lloj çështje shprehu, ai të kuptoj. E ka pas që në pjesë në takim por në sytë por e tërheq seksualisht. Për ndrysh edhe skop se mos më tërheq, ai të kuptoj. A e pranova unë të falë që ti po e po të kuptoj që u shpreh gabim, që djali u shpreh gabim aty unë po të kuptoj po të jap drejt ty. Thjesht nuk e ka pas në atë kuptim, përderisa nuk më jam më shumë. Po se ti e ekzagjeron të gjithë diskutimin, kërkoj falje, por nuk e ka pas në atë kuptim. Më fal, në çfarë kuptim ka pas? Po pse futeni gjithmonë më herë, as di me fol vet Sami. Futet Mikela, futesh ti, çlidhje ka po lehet flasi vetëm. E rëndësishme është futesh kudo që do, futesh vetëm kudo, mos më jap fot kot. Që ke bërë një koment të gabuar të paktën që nuk është i hishëm për këdo nga vajza të bëhet një koment i tillë. E di çfarë do doja unë bora që djemt kur të flasin me vajzat, kuptojnë gjithmonë që dhe të vijë në petkën e sikur ajo gjë që un po bëj dhe po them, ti thuaj motrës time, mamas time, kushurirës time. Nuk e di se un do isha ndier jashtëzakonisht shumë keq nëse një djalë do i thoshte për një vajzë të familjes time që më anë ato e shoh vetëm për një natë, dy natë, më shumë nuk e shoh. Do të thotë që i bien vlera pasaj vajzave dhe janë vajza që nuk kanë vlera për më shumë. Dhe unë mendoj që çdo vajzë ka vlera. Ne jemi mendim tjetër mos sa më protet. Ti bie çunit vlera kur e thot atë gjë dhe kur nuk e njeh. Jo vajzës. Po normal se një famë më shpoq që nuk është një gjë shumë shumë është një gjë e bukur për të thënë. Më bën hambi në fakt, edhe kur se njerëz jemi të gjithë mund të gabojmë në një koment, në një fjalë më shumë, në një fjalë më pak, por kur tentojmë të mbrojmë atë gabimin që kemi bërë pafund, nuk më duket edhe kaq normale, dashë më tepër të eksagjerohet në gjëra të tjera të tepërta që thuhen kundrejt një vajze. Dhe në rastin konkret po të drejtohem ty Sami, po e kemi parë shpesh herë edhe nga djemtë të tjerë që nuk keni filtra në mënyrën si i flisni vajzave, kalone menjëherë në gjëra shumë personale që nuk ju përkasin askujt nga ju. Ke një koment? Që është ato që thash më herë, nëse ju më artikulu pa keq ose kum thon keq, i kërkoj falje edhe një herë. Pjesa saj është apo nëna jone, ju më të kërkoj falje prej kaq zamë dhe tash çka më bëu. Kjo është rëndësishme dhe duhet vlerësuar patjetër kërkesa e faljes. Mirë. Do të shkëputemi për një hapësir të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak sërish me takimin. Jemi kthyer sërish në studio, jemi duke ndjekur takimin e Efit edhe të Samiut, pavarësisht se morën vëmendje disa komente që janë bërë në pjesën e parë të takimit të tyre, gjithsesi kishte edhe momente të tjera që duhet të ndaleshim. Sami, duke sikur po ironizoje me Vlanin, ka shumë të kanë mbetur në mendje takimet e Efit me Vlanin? Po, çaj takimi fundi që u me synë, po pak, që ajo puth janë cept buzë, se ato tentime që i ka bo, më ka ndohë pak si te për ta. Ka anë tjetër tua për Bledin që nuk ka patur ndjenja reale, nuk ka patur një pëlqim të vërtet për Efin. Qëpar të bënd të dyshosh këtë ose të thuash këtë? Atë vëmendje që ka jap edhe Efi Bledit, unë mendoj që Do dash diçka shumë më shumë për shembull marr nga ona Bledit për Efin. Jo. Sami, pse se mendon edhe të kundërtën e kësajt? Urna? Pse se mendon edhe të kundërtën e kësajt?
Po çka po për Efin, për mua, unë për Efin. Po çka ato që akum po në pas takime rresh me to, Efi me asnjë. Po të marr vesh. Na di sa po të intereson ty të pik. E bëra para prit një gjë, që kjo ka ndodhur para primit. Çut, lutem shumë. Kam punë me Samin. Jo, çka punë ke me Samin? Ne ka thon Samin u pritëm Samin. Tuan në lidhje me mua. Çka do kishe punë ndryshe? Përfundimi doli me. Çka punë ndryshe? Ti ishe njëtë në situatë si mua. Si ty, në atë situatë. Po jo, kisha lënë pas pari me pru gjendin këtë situatë, që shë ki pru ti, po thjesht kisha reagu ma shpejt. Kisha reagu ma shpejt. Në sarojmë sa mitë ke pas. Në të po kom fokus si jutë kërësor, po kom fokus si jutë kërësor në ashtë aviq mranda programit, dhe të një orë sa i gusë. Në sarojmë sa mitë vërë t'i shkallë. Me shumë respekt për ty, ti ke pas situatë ku i këtë shumë prej kontroli. Ashtu? Urna? Që e prek me gjera shumë vogla. Ke dalë shumë për kontroli këtu me, sidomos me Efi në rast. Po. Unë me vërtet mund të kem dalë për kontroli, po asnjëherë nuk e kam mbul, asnjëherë nuk e kam nënshmu, asnjëherë nuk e kam ofenduar, asnjëherë nuk e kam thënë kurrë. E bëre në fund. Çabone, çabone prime, çabone tonë, çabone tonë. Si si ti nuk ti ti prapë se prapë të mos bëre prime, prime kur. Këta Mikela të lutem, Mikela se dua të dëgjoj shumë. Ti prime kur e ke pa përballjen e parë me Sefit dhe me Vlanit, domethënë ti e ke pa që o kon shumë keq, o kon gati që thonë për tokë. Domethënë ti në pjesën e dytë çabone e pavë për tokë dhe shkele hala, apo kupton ti? Po, ajo i bën. Ne të ki pas respekt për Efi. Kur je shkel? Kur je shkel ti? Po ti kisha pas kur je shkel ti? Po mos vlerësim. Kur je shkel? Ne kisha pas të kisha pas të cek pikat e mos vlerësimit tim. Mi cek pikat e mos vlerësimit tim. Duke mos me dit paraqitjen time që jam fare këtu mendë. Edhe një herë që kam mund të punoj. Po ti do të kohë bledi bledi bledi. Ata kanë mësuar nga jashtë çfarë të flasësh. Më shumë kohë ka marrë ma dje të lutem, ka marrë dhe të kam thënë duke qeshur ta kam treguar si ka qenë situata. Un kam qenë shumë vonesë. Kam qenë, më dëgjoj mua dhe mos më folni për dhëmbë, as po të flas. Ky është respekti, po të flasë mos më folni për dhëmë. Kur kam marrë tut, kam thënë, kam qenë aq vonesë, atë pik, në atë moment nuk kam pa unë referot, se s'doni të më fusin fare në studio. Nuk kam parë të kush ka qenë, në atë moment është bërë komenti dhe unë nuk kam parë ty. Që kështu të lutem shumë, këto justifikimet, që i ke menduar tani, se si ti rjeshtoj një tjetër. Nuk janë justifikime. Thuaj një tjetër. Ti gjithmonë kërkoje hyre treja. Edhe pse thoje domethënë se me muje kre. Për një herë tek herë që ka qenë audicionin e çunave, mos më thuaj mua gjithmonë. Fjalë që ka bërë ti ke bërë gjë për mua ti gjithmonë. Ti e ke bërë në vepra tjetër. Kundrazi. Tjetër, ti e ke bërë në vepra, unë kam bërë tjetër. Ti gjithmonë mora kur ka cikur çështjen e për takimeve të tyre treja, domethënë për të bërë ndonjë fol gjë. Vazhdo tjetër. Tjetra, duke fol çka kemi diskutuar këtë gjë, duke fol, duke pa takime të Brunos si ston, xhelozon. Xhelozojun. Bravo. Çfarë të thash unë në momentin e parë që ti ke ardhe ma ke thënë këtë gjë, pak të lutem, përgjigjen dhe për këtë. Kur të kam ardhe dhe të kam thënë, seriosisht ti mendon, ti seriosisht si bled, të kam thënë, mendon ti seriosisht si bled, prit këtu të këtej përgjigje, mendon ti seriosisht si bled që unë gjelozoj për bruna, jo, më thënë nuk e mendoj, për e mendon publiku. E mendoj njëri që në shopë një ashtë normal, se ti me vaj, si do të me muta që është një jetë, do kesh punë edhe me njës tirë jasë, të që është një familje që është një stafë që shopë, me mukë të gjëra jo, me mukë të gjëra jo, me mukë të gjëra jo, Se tua bledi dole në afisharit, dhe do dali në vazhdim. Ore, faleminderit, nuk kam nevoj për urimin tënë. Në gjenja që doli, vado, jem një ka e punës tuaj, unë e kam pri punën tim. Falëgjët, vla. Oke, do të shojmë pjesën tjetër takimit, këthejme pas pak. Efi, se më ka bo edhe ti, po shkilqen edhe dilin sy. A, po krasa me dilin. Normal, së baj krasi me palidi. Po që i bërë kësaj, gjatë kësaj periude? Atë ka nga të muar goca, atë jash? Po, më ka nga të mu, po. Po ti ke nga të mu njëri? Fjalla por që, ha, ku e ki Efin, ku e ki Ifigenjen, edhe këto edhe kështu. A do të përgjigje këtë jeti për të thënë për këtë higjienë? Po të më prit edhe ku më kthy. Ka mundësi që shkoj edhe jashtë shtetit edhe një herë. Do të ikësh, ku do ikësh? Po vjen edhe ti se ti ne më si di, pas shef me dal jashtë tuaj. Pa deklaruar nuk ka ftesë. Tani kështu si ja kam nisur, nuk mendoj se mund të largohem nga këtu. Vetëm në rastin se dashurohem, ma bën zemra bam, atëherë mund të ikë deri në fund të botës me atë që do dashuroj. Po do të mëzoni të ardhmë është jashtë tuaj. Se di nuk shoh më sikur më kanë dalë ëndrat. Nuk po ëndroj dot. Unë kam qenë një njëri që vetë të më ndëroja.
Mbis janë fantazin time, kurse tani nuk kam asgjë, nuk e di pse. Kam nevojë diçka që të më çeli përsëri ëndra. Dashuri? Po, dashuri. Po që nga shumë e vështirë të dashuroj. Shumë, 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 sidomos ditë sotit. Them për çunat që janë aty, sepse unë e shoh që në një moment, për shembull, që e shohin situatën pak të ndelikuar, heqin dorë. Që në momentin që e shoh këtë gjë, nuk është edhe mua më jep më motivim për të munduar. Kam dëshirë të bësh pas neje. Si Samil. Tani për momentin që thash dhe ma herët, po të shoh në ajër, kështu që... A, do me të me ti, jo, me të ti shiko. Tani, te pikërisht të gjithë që unë si shaj qef, ti sepse shifje mua të fokusuar më tej për diku tjetër ti se të heq. Jo, që mori që më të heq, asë një hajë, zë nuk po, maj takime tjera dhe në të sot për shambull të këmë përmande dhe... Po pra, e kushtoj, por ti sa po të heq do bëje më tepër, po kjo gjithë ka stepër. Jo që më ka stepër që ki pas fokus të tjetër kush, po thjesht s'ma ki jap ti atë feedbackin që unë mi këthuj fjallët në vepra. E kam, dhe vështirë. Duhet dhe mandirë, unë këtë po kërkoj. Në është arë jo, në? Si dihet? Po, një këshilë kësha mujtë me taj apë, se... Nga, ma, në ma jep një këshilë ti. Ne dinë që apë du me thonë. Jo, se di. Dush mi largu, do. Dush me ditë ka je. Se që ajo është të darë sfyja që ki humë të je. Që që mendojnë që, a i ki nëjë parandjenë që a mundë të mendojnë, apo jo? Nuk, jo, nuk kam asë dhe parandjenë. Hesh. Nuk kam asë dhe parandjenë, asë nuk e di që a mundë të mendojnë. Di që do doja të ndoste. Më pëlqen se je si qënë atë sarosh, je mirë, je klasik, ka po pëtën do momenti që që tash më shamë shumë qëllë. Po në atë studi je shumë klasik, je nervozi. Po, unë di të them që në rastin se unë dashurohem, më bëhem një njeri tjetër. Qëfarë më është? Shumë e mirë, shumë e dashur. Dhe fatë kësisht, unë atë pjesën, po mundohem të gjejtë e vetja ime, atë pjesë që e kam humë dhe kam kopa e parë. Plus që s'më ka pyt në një herë në një njëri për që jam bërun, tip qunin. Se ka pas njëri kuriozitetin dhe të... Tregoma, që të se pa shumë me interesonë që shumë, pëse e që është si që të pëshoni? Që vetë jeta në njëherë të bënë, të ndryshosh... Të ndryshosh edhe problemi që ndronë se dua të... Dua atë njëri që të më rikthej për sërin atë në atë ëmbëlsin që unë kam. Ajde, të kthejmë. Pak e vështirë, po gjatë e vështirë janë të njëherë. Jo, nuk është e vështirë, më besovë. Po, pak ftoftë. Ajde, ngo. Interesante edhe kjo pjesë tjetër e takimit tuaj, dukeshit shumë mirë në shoqërinë e njëri tjetrit, nuk i kursenit këto fjalët e ëmbla për njëri tjetrin dhe po e shijonit. Tjefi, the se ke vendosur të mendosh, mos të mendosh për të nesërme. Jo, në fakt, nuk është se e kam vendosur. Ka ndodhur disa situata normal që njët sa herë që kam bërë plane që nuk kanë dalë, po përveç kësaj, edhe të dua të mendoj, nuk kam çfarë mendoj më, nuk e di pse, jam në një situatë si që kam sekur në përpare që s'kam qënë fort mirë, që nuk mendoj do dhe asë nuk ëndëroj do të asë nuk kam një loj mendimi për qëfar dhe ndodhi nesër, thjesht jetoj këtoj që pëndodhë tani dhe nuk mendoj do të. Nuk është e kontrolloj. Ndaj më bëri përshtypje shumë për e se po. Si më ndonë, kjo, kjo vendim po themi që ke marrë, ose kjo ndjesi që ti ke për të menduar vetëm për të tashme në vështirëson, apo e thjeshtëson situatën që ti ndodhesh? Nuk është vendim, jo, nuk e thjeshtëson, e vështirëson, sepse unë për nëse do e kisha në dorë vetë, do doja të isha përsëri siç kam qenë, që ëndërroja, i mendoja gjërat deri diku edhe mund të dilnin, kurse tani nuk kam asnjë lloj mendimi, asgjë. Dua shumë, por nuk trurim, nuk e di, ka filluar këto kohë nuk mendon dot për nesër. Nuk e di si ta shpjegoj këtë lloj gjendje. Gjendja për shembull të ankthit, këto kohë jam më mirë, e kam kaluar, por tani ka kaluar në mendime. Nuk e di, uroj të largohet sa më shpejt. Besoj që do të largohet sa më shpejt e gjithë kjo situatë për ty, po nga ana tjetër po i thoje Samio që unë jam shumë si çunë, tip çuni, por askush nuk më ka pyetur pse jam kështu. Në fakt, duke vënë të ka bërë kështu në jetën tënde. Duke vënë në pa dhe të tjerët, vërtet kam thënë si ka mundësi që kërkush nuk më ka pyetur ata që supozohet kanë interes. Nga çfarë vjen kjo lloj sjellje dhe në fakt sa më një pyetje unë ja kam treguar, po që do ta tregoj këtu. Po. Undava nga ai çuni që kisha 4 vjet lidhje, mu desh dhe doja që mos jetoja më në Shqipëri, por të jetoja jashtë, të mundohesha të nxirja vetë shpenzimet e mia, të ndihmoja familjen, synimi dhe dëshira, kjo normal.
Dhe normal kur një femër vetëm të marri rrugën për të emigruar, do haset me shumë lloj vështirësish, siç kanë qenë për shembull pjesa e vendeve që unë kërkoja punë, që kisha gjinim mashkullore që duhet të përballesha gjatë gjithë kohës. Më shifnin, domethënë nuk më shifnin si një njerëz që unë kërkoja thjesht punë, por më shifnin si një gjini femërore dhe mundoheshin disi ta shfrytëzonin këtë lloj gjëje. Dhe duke parë dhe duke hasë gjatë gjithë kohës këtë gjë, unë vendosa të marr një rol tjetër që ata meshkuj mos më shifnin dot si një femër, por që t'ju përgjithan të njëjtën mënyrë që mos t'i pëlqeja. Dhe kjo ishte, si ta them, vetëmbrojtja që unë krijova gjatë periudhës që unë kam qenë jashtë. Dhe automatikisht, duke mos pas një lidhje këto vite, një mashkull në krah, duke u munduar gjatë gjithë kohës thjesht jem në punë dhe për të arritur diçka në jetë, unë e harrova këtë pjesën që në fund të ditës jam femër. Vajzë në fund të ditës, po se ke dhe pak djalë brënda vetës, nuk ka asë një gjëtë keqër, për kundra zi të ndimon. Normal, normal. Më ka ndimuar shumë, më ka ndimuar. Nuk e dija këtë copës së jetës. Jo, asë ne nuk e dinim, tani për në e tregon të efi. Êshtë shumë se e kuptushme që nëse ka hasur këto tipologi problemesh, sidomos nga meshujtë të cilët po të ishin këtë të ti gjukonin për keqë. Po më vjen keqë paske umbur atë dhe paske lëm pasdore atë brishtësin, feminilitetin tëndë. Të ti shkëputësh dhe një vajze mundësim për të ndëruar është besoj një nga mangësit më të madhe që në një marrëdhënie me dikë tjetër ti mund të kesh. Dhe unë shpresoj që ky djalë që ke përpara këto ndjesi të bukura të arriti ti ringjall përsëri. Realisht e shpresoj këtë gjë. Nuk e di nëse ta ketë kapacitetin, uroj që ti ta kesh vërtet, por nëse ti do të arrish ti kthesh një vajze dëshirën për të ndëruar, do të ishte arritja më e madhe që realisht mund të arrijë të kishe. Shpresoj mos ta zhgënjesh dhe ti, sepse ajo vajzë e vogël që ndëron do zvogëlojë gjithmonë më shumë. Edhe unë shpresoj. Po nga ana tjetër ju të dy po diskutonet që Samiti ende nuk e arritur të marrësh vëmendjen e Efit. Pa i... Jo ashtë së që shë komendua se kumprit, ose se u kondë dhe kjo pak Efin këtë rast me të sa qunë atje që normal nështë ka pas fokusin matë matë të ta ose diçka edhe unë jëmë kondë nështë pak ma i tërhekun si këmë pas në të sa gjera personale, sa probleme familjare dhe gjerat mija edhe nështë asë këmu i tunë me bo qatë shumë për to që me këtë dhe mendin kjo ka une. Po, tani besoj që jena në regullë dhe të shojmë që apë ndodhë, që apë botë. Ti qëfar lezoje të syte Efit nërkoj që ajo fliste me ty të prek, të tregullon të gjaketën, të kërkon të në përmjet pyetjeve të saj, dhe me thënë... Rahati, vrejshat që u të ndi rahat, po kuptan, ajo qitësi mes neve dëve rahati. Dhe ti shiet një të mvajz që shiet në të njëtat relat, në të njëtat momente me Bledin ose me Vlanin? Jo. Apo shiet një vajz ndryshe? Jo, shisha pak ma ndryshe. Shisha pak ma të hapër, ma të vërtejt, shikime ma ndryshe. Menoj unë. Dhe a jeti gati, po kjo është pyetje sinqertë shumë qunë, a jeti gati mos ta shkënjesh? A ke ti frikë nga kjo përgjegjësi e madhe? Gati. Jëmë lindë gati. Ke lindë gati? Tëftoj ta shohësh që lule nuk e ka në dorë. Lulen? Lule nuk e ka në dorë. Diçka ka ndodhur dhe ti se ke vrejtu. Dhe pse me ndonë që nuk e ka? Aja pa fetë me ndonë. Ideja është pëse nuk e ka, Marisa. Se u bone nërvazë me rasën ma herë. Okej, falem dhe i për përgjegjë. Kërkoj falje që të bona pak nërvazë dhe ty, pa te din që... Ka njëherë shprejnë apalidhje, po... Ka njëherë shprejnë apalidhje, po kjo është ajo pjesa që më the kam ndryshuar dhe unë prandaj... Po, kam ndryshuar, dhe pëdim. Po, në këtë program mund të provoni të gjitha, edhe nëse dikush të otë me fjallë që kam ndryshuar, këtu evidentohet shumë thjesht nëse nuk kam ndryshuar. Kështu që tu kaloni prova vërtet shumë të mdha. Efi, ju e treguat edhe pak më parë që ky takim juaj është xhiruar përpara prime-it të së shtunës, megjithatë sikur bëre një lloj parashikimi në atë takim, që po thojë që djem dorëzohen shumë lehtë. Po dhe sa mirë që e pasam thënë, edhe më pëlqeu sepse e dija. E parashikoja diçka të tillë sepse më ka ndodhur disi pak a shumë rast më përpara që kështu e dija që do ndodhte sërish. Bëhem shumë e ëmbël ta Efi. Kur jam e dashuruar, me ndonë që ke shanse të ashojsh të variant të sajnë? Inshallah. Inshallah. Okej, mirë. Do të shkëputemi për një hapsir të shkurtër publicitare dhe më pas do të kemi pjesën tjetër të takimit, por për para kësaj do të jap disa informacione. Credo Finance, kompania e kredive të shpejta për individet, vjen me risin më të madhe të kohëve të fundit për Shqipërinë, i cili është aplikimi online që do të thotë ju mund të merrni paratë tuaja direkt në llogarinë bankare pa lëvizur nga shtëpia, lokali apo dyqani ku ndodheni.
Kështu për çdo gjë që doni të blini, nuk ju duhet asnjë gjë tjetër përveç se telefonit tuaj dhe kartës së identitetit. Aprovimi i kredisë dhe transferta e parave në llogari do të bëhen brenda vetëm 15 minutave. Për ata që janë gjithnjë në lëvizje dhe s'kan kohë të mbajnë radhë, kjo është zgjidhja më fantastike, por ka edhe më. Deri në datën 31 maj, të gjithë ata që marrin kredi për herë të parë te Credo.al do të përfitojnë të gjitha kreditet e tjera me një këst falas. 3 muaj merrni sa herë të dëshironi dhe prapë nuk do të paguani asnjë interes dhe asnjë komision. Për çdo kredi me një këst që do të merrni gjatë këtyre muajve, do të ktheni aq sa keni marrë. Kjo është një ofertë e çmendur, mos harroni, vetëm në Credo.al. Kalojmë në publicitet. Jemi rikthyer në pjesën e tretë të programit, sigurisht që kam mbetur ende pa parë nga takimi i Efit edhe Samiut, kështu që mendoj të shkojmë njëherë tek pjesa e tretë e takimit të tyre. Gëzuar bukur Osha. Gëzuar. Për Efin. Për Efin? Për ne, pra për ne. Sa mirë që shumë e të analizua për dhe me najtë me të qyrë këshën sy. A një kur përrejnë që shtu e i si zamë, o zët i modi. Du me ditë ma shumë për ty. Për këto si e lje që e tha, jam pak si qënë. Njëllë pak edhe si vese, si veprime, pra ndaj dhe mua më duhet një mashku të më kthej të më kthej atë që unë kam qënë dhe jam, rali. Dhe kush e kupton të gjë? Më kupton edhe mua. O, edhe unë jam kënë shumë, që të themë, dhe thonë problematik, këmë përvuzi qka, këmë bojzi qka, edhe jam ka bëhë sot... Po qëfar të ka bërë ti? A është vet tipi jot, për shumë, që ti esh këshu? Apo ka pasë një loj arsye, që ti ty të është dash, të bësh këto dhe gjëra, që ti pësua? E këmë pasë një rinin, një të kalume, këmë kënë një rinë, këmë pasë për një me shumë, më cekë edhe një shumë, si me thonë të vrasht, me thonë të vrasht, ashtë ju të vrasht, që këmë di qka, po... Si qdo e ri, apo pa? Me këtë cipë, nuk është se më ke... Më ke specifikuar diçka që unë të kuptoj, çfarë është ajo që... Pa jo mritë të dhonë në shumicën e kohës gjatë i unë bo vetë, apo në që është pa familje, nejsëm familje, apo të në kom, po gjithë mu këmë dashtë atë sanë që këmë fillu, këmë bo vetë, apo... Ke pas mungesë në familja jote për diçka që ke dashtë a bësh të gjë, apo është ajo që ti do t'i krenosh? Jo, pas, si është në shtë, apo këmë të në të gjë që më kanë thonë mësi ba, unë e prapë se prapë i këmë bo. Im kohën pak se halo vrejë, të dhe në studi në aja kur Po pra e shok që ke... Kap truni s'poj edhe direkt shuj, ose diçka ato reagime, apo më tonë ato... E kam edhe unë në fakt edhe. Po dhe, po ato më kam vetë prej... Pit kalumit, kështu, apo më tonë problematike me të ca gjera, me të ca sande, kështu. Prap nuk po më delë, se? Jo në do sande që në shtë të avodin, së shmimi për me këtu, tani. Dua të di, se ti për pjesën e dashuris, nuk është e ke prek shumë. Kellen të kaloj, por që... Dua të di kush është çmenduria me madhe që ti ke bërë për një njeri. I kum lonë gjitha sandet për një dashuri. Dhe me thonë, gjithë qka kum lonë për dashuri, ajo është shmenduria jam e ma mua. Dhe... Si ke lonë gjithë qka? Gjithë qka. Gjithë qka kum lonë për një person që kum dasht. Mendojnë se është kjo është sakt të bësh një veprim të tillë? Unë mendoj se nëse do një njeri, ti duhet të duash një herë veten, dhe ai person duhet të shofi ty që ti je mirë. Nuk do të lësh gjithë qka për të. Që jo mi fokusum veç të ajo, po do në qysh. Du si që me ndor, a më këtë në gjyshë që shumë të asfiku. Jërë që ki pa kuptim, nuk të kuptoj do me thënë unë ty, po i që urëroj me kalimin e kosë, të kuptoj se... Ta kështë avon dhe një gjutë jetër, në ashtë ata kështë asfiku ma mija, po më rendë si i dush me më kuptu, ku të më shenë sy që po do me thënë. Qa, në me thënë, ta një dhe të lezoj sy të. Pa, dush me posa të lenë. Blu. E ti, që ki po për dashuri? Unë jam si një kotel e vogël që kam nevojë vetëm për lehtësime, për dashuri. Po, dua shumë vëmendje, që mëndje mos kemë vëmendje. Po për mua, tani që erdhe dhe do të bësh veje, pra që të bësh për mua? Për ty? Në që e duke bërë? Me të rëgu qëta që du me bo për ty, i bjen dhe që shpalli dhe i bjen si pedim të që po du me bo, kështë që... E shëve që ku me bo. E shofi me kohën? Jo, me kohën, shumë shpejt ato. Me nevojë për një për qafi. Hajde për qafi, hajde për qafi. Edhe dhe qysh se di, mu kam tha boost. A, atë labelu ku e ke? Le, le, le. Sile, sile, sile pak.
Cile? Ka buz për tjetër. Çketi ne rregullojmë në një aspekt tjetër. Ah, domethënë po do me milionë, më dova që po do me një pothuaj bën. S'tash thonë duhet më avo kështu apo dhe. Çaj ke nevoj tjetër, vetëm. Unë më shumë. Bëllë si. Të mirë ai gjeva sot i madhi. Çfarë kanë të mirë? Buzën. Cepi buzën sot çtu domethënë, a? Jo, s'është ai cepi buzën. Çto? Çka është? Ai është para tash. Ai është. Mos të tash më të bukur me zonë. Okej. Më mirë se kaq nuk ishte si të shkonte kjo pjesë e fundit e takimit, ëh, duke që po e shijonit kaq shumë, kishte kaq shumë për këtë dhelje, fjalë të bukura, dreste, madje Efin rall herë mund ta kemi parë tani për momentin. Ne mos harojmë që ishte para prime-it, ëh. Që do të thotë ishin ende të dy djemt aty në loj për. Dhe prapë Efi ishte shumë me përkëdhelur përpara Samiut. Po këtë kishin frikë djem pra, prandaj ikën. Gjithsesi. Ah, këtë mund të parashikonin që do të ndodhte me ty dhe Samiun, prandaj u tërhoqën mendon ti. Pikërisht. E tham vetë me gojën e tyre, nuk është se thash jo. Mhm. Okej. A është kjo Bled? Çfarë do lloj gjëje të thot Bledi e ka thënë vetë. Në momentin që është çuë ka thënë vetë që në hyrjen e Samiut ka marrë këtë vendim. Po bro, respekt për vetën, ti me u tërhoqa vetë. Kështu që sa digje mund, le digje dikush tjetër. Kështu që natën e mirë, faleminderit. Faleminderit, faleminderit shumë. Dy do me thonë për lanë. Shumë i qartë se ka ishtë nuk e qënë kurë. Dy për lanë, një tretik dohë. Dalin për të rritë e frika të salku, po gjithë. Unë menoj, unë menoj që... Okej, mirë, duat të mbeten tek ju të dy, sepse kishte shumë momente të bukura aty. Sa vjen një moment e të të dua. Dull, në atë moment bili që ka e pjesa që një me, patëm i pauzë shkurët edhe veç shesha të e këshu, i thash, po, të për një me, ko ke bukur, a vëdhen, edhe të me gjysh, me qatë nën vedije, me qatë në gjenjë, në gjysh mërë. Që atë në Gjermanisht të duaj, thonë, edhe në Kosovë të duaj, thonë. Po, jo, ato i thash, nuk ka justifikim. Që më thot prap që kam probleme me të shprehurin, po. Edhe në atë moment shkëllqek e dyqysh edhe këshysh, anë cvi, thash, vëllaj, thash, po du. E do, apo e dëshiron? E dëshiroj edhe e du. Si më do, mërë? E du në atë aspektin, ju në atë aspektin, ashtu pun... Po ti pse ke frikë të ndaj të dua? Po sepse ma ka shpjeguar dhe nuk duat të ngellet ajo diçka tjetër nga ajo që fa i shpjeguar. E duke siguria e frikësuar, e fi... Jo, në atë moment kjo thot, dua dashuri, unë i thasht të dua. Po pra, po që në momenti që unë e di të vërtetën, pse ta lë unë të duket si diçka tjetër? Cila është e vërteta? Që më do si njëri, më... Jo, më të dua më tha si njëri, nuk është ajo pjesa e dashurisë. Nuk është ajo dashuria e dashurisë, po dashuri njerëzore, apo po. Në këtë kushtin, që në momenti që ma shpjegoi atëherë... Një dashuri njerëzore e përzier me dëshirë nga të gjitha format, mirë, më okej, ju i kuptoni këto terma se si... Të njësë me përgjë një një tjesë, që atë është një së këtë. Jo, ti sa mi s'ke faj se ti ke probleme me Shqipën, kështu që njërë mi farin të të analimë. Një rëndësishme është që kjo është e një zakime energji shumë pozitive mes ju të dyve, dhe përsa ko ju të dy e keni shijuar, pa tjetër që ne në mbetet të bëjmë komente, të jabim mendime tona pa tjetër, po. E kuptoj Bledin. Doja të korrigjoja çka të kam thënë në Prime, të kuptoj. Në një farë forme, nëse ti e dije këtë gjë ose e kishe nuhatur, e kuptoj të rreqin tënde. Ndoshta nuk u tërhoqe, nuk u tërhoqe në mënyrën e duhur, pra e the e them. Për çfarë duhet me u tërhesh? Për çfarë? Un personalisht e pash në sytë tu një tërheqje të jashtëzakonshme ndaj këtij djali, një lëshim shumë të madh që se kisha parë ndonjëherë me vetë. Vetë arsye e kësaj që ti pe ishte fakti që e besoi 100%. Kur e fitove këtë besim? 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 E kam besuar gjithë... Po ti qa keke? Kur e fitove këtë besim? Kur e fitove këtë besim? Kur? Qfar do ti? Ti qfar po kërkon? Ti po qfar po kërkon ti? Kur e fitove këtë besim? Kur e fitove këtë besim? A do me ta kështë përgjigjën unë kur e ka fitove që prej fillimit... Forma e të reqes ishte për mendimin ti me ka buar. Por që e mirë kuptoj, sepse realisht me atë çka pash dhe unë edhe unë isha tresh. Jo, më vjen keq, por unë prandaj dhe i preka disa pika që unë këtë gjë e dija që do ndodhe. Nëse unë do kisha parë, unë si djalë, unë do kisha parë, si të tiju e fi. A e dija unë që do ndodhe kjo gjë, a e dija që do ndodhe. Atër unë e lash vetër ati që unë i besoj, ati i besoj më të e përbesimi im, ka ardhur nga fakti që këtë djalë,
që ditën e parë deri në ditën e fundit dhe kur s'ishte nga këtu më ka shkruar dhe nga dita e parë deri të fundit nuk ka heq dorë. Atëherë fik që ta përfundoj të lutem pa ngritur zërin se nuk dua të ne tiret ajo më. Ti në pjesa skujt. Të lutem ta vetëm ta përfundoj. Edhe unë nëse do të kisha parë të tërheqje ndaj një djali tjetër nga një vajzë që mua m'pëlqente, do isha stepur, do isha tërhequr, sepse do kuptoja që s'kishte vend për mua. Ja, nuk, është nuk do i kisha... Unë nuk i besë... Nuk do doja kur që unë personalisht si djalë të luftoja me mullirë të erës. Nuk do kisha ta shkur. Ja, nuk është e vërtet fare, nuk është e vërtet. Ajo qëfar unë i kam dhënë Bledit, nuk është e vërtet. Nuk ishte vënd aty për stepja. Ajo u dërzua, kaj. Nëse do kisha dhënë, ashtu si thua, Efi ti, nuk do dërzosh asnjëherë. Po unë ishap gjera para kohë, kështu që kur ti bie muri do të di që muri nuk e gjen gjë dhe në kokainë, kështu që më mirë. Edhe unë si çepe, unë kam dhe fakte, lëri këto. Ti, si çepe, kam edhe fakte që unë e dija shumë mirë të situatën që ndodhi, sepse kam të bëj me njerëz që si besoj, nuk të kam besuar. Kur e fitove sa mi, besimin te sami, unë nuk sa që gjonte, ne di bledi. Ti me bire, qofsh ka punë në telefon, qofsh ka punë, qofsh me lani, qofsh ka ndisi, besoj gjithë kemi qenë kusë studio. O bledi, besoj pëlqimin e ti, nuk e kupton, nuk është puna se unë besoj gjithë shka që a bën sa mi, o kam kryu besim. Pëlqimin që a i ka ndajme e besoj 100%. Tëndi nuk e besoj amë, se të thashin, na i pika të parë. Nuk gaspoj më nuk të temë kërë gjëmë. A i ke pyt vetë në njëherë qëfar do? Qëfar dua? E tha qartë ajo qëfar do në të? Kush kryet kë? Qëfar do? Kush jeshi vë mund të? E tha qartë qëfar do në të? Të dashurohet. Asi e nuk të ngopër. Të dashurohet ti qa po kërkon. Po ti qa do? Unë e rionin du. E pa e kem, baje, qofë mjetë. Shu që për pun tjera ti... Gjendrite. Okej, mirë. Është fundi i takimit tuaj. Do të shohim nëse javën e ardhshme do të dilni sërish me njëri tjetrin apo do ndodhin gjëra të tjera. Nuk parashikojmë dot asgjë në këtë pikë të programit. Por dua të ndalem në një moment tjetër sepse siç thash që në hyrje të programit sot do të kishim dy takime. Të paktën kështu ishte planifikuar puntata e sotshme që do të kishim dy takime, Efin edhe Samion dhe gjithashtu Lauretën me Neritanin. Por sa di, takimi juaj nuk ka shkuar si duhet të themi, sepse ju ishit në vëndin që ishte lënë në gjërimi, por pak përpare se të vinte grupi i gjërimit për të gjëruar gjithë takimin tuaj, ju kishit debatuar me njëri tjetrin. Vetëm pak momente janë kapur nga kamerat që kanë qënë me jua të ditë, do të ndjekim këto momente tuaja dhe diskutujem pas taj këtu. Erdhë shumë mirë më morë, ja dhe është mundësien se ishe të në kohën kom bëllë, së të lutë më jepë mundësien të njofë, qafë, të rëgoj vetën e vetë, dhe sa u futa makinë shumë mirë ishëm, filloj, po mërë të personaje që janë 6 mujor aty, dhe që ka i më shumë se kytë unë, thash, Bledi, normal se ndoshtë është ma i shkatë se ti. Unë i thash, i ven mi gjatë që ty të më ngënë ko ka vetë besimi, se filloj me pamjen e vetë. O, zoti madhë. Jo, me kaj sa pashtë në gjitha të reagim për Bledin, i pas ka dhim shumë që do dali Bledin me Adën. Pa edhe që ndavi gjerat me Efin. Në nështë ta... Në kam i bërë. Edhe unë sështë e nuk i shumë po. Në dhe di, isha me në ndryshë dhe të dalë edhe. Në dhe di. Edhe fund fare e tha që nuk më pëlqen mu toni jo t'i zonit. Unë jam kështu, su ndryshoj për dikan. Se me thonë falimderit që co Laureta më keq kuptove. Edhe në fund kush e keqja femna gjithmonë e keqja këto. Unë nuk e di, edhe justifikon. Këtu e qunat shqiptar. Bipolar, po bipolar jam unë e shumë. Edhe toksike jam, ndërsa ti nuk e kupton edhe nuk e acepton tonin e zonit tim. Qa vjen këtu tani, po i thu që më parë atim ka thonë të lutë ma jepi mundësi? Hajdi i sekundë, ku është ajë kamerë? Tu e kthej, kthej i qikogën. Jo, kthej, seriosisht, unë kam të të lutë, ma jepi mundësi? Jo, seriosisht, e këtë ti! Meritan! Meritan, seriosisht jem të thoti? Se ti jetë po hu, je ka amohar një sen që e ke thonë? Seriosisht, jem unë të kam thonë. Ty nuk e ke thonë këtë gjërë pra paskena, pëse po qesh? Më sësh me për me qesh, pëse po qesh? Po qesh, jo, se po gënjen! Në qofë se ty të kryon mande dhe nga këto lojgjerësh, shqipe vetën, e kupton? Edhe mu mos boni sh**,
Ju këtu, vazhdoni njoni, më ka lutë të tjetëri se ka lutë. Nuk e kam lutë asë njëri. I kënë sjellë takim që të tash në sjellë. Në regu, asë kam thonë në jetë. E masim kënë sjellë takim, masim kënë sjellë takim, tash nuk e tesha këtë takim, tash mira ke po që i kënë sjellë, nuk të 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 Vetëm këto pamje janë nga ajo që supozohet ishte takimi juaj. Laurita, po t'ja fjallën fillimisht ty për të kuptuar edhe njerë, qëfar ka ndodhur që prej fillimit? Atëherë bëra të drejtën, tu janë për të njohur qunat, edhe thjesht ajo logjika se më pamje nuk është që ishte e tërhecje nga ona jeme, më po thjesht ajo logjika ti edhe e thash si... Më i zgjuti këtu edhe më i pjekuri edhe se porte se poja bonë të Alesjes. Thash, pse jo, thash ta jep edhe një takim, se Robi nuk shive dhe vetëm më pamje fizike. Edhe momenti që erë këmë më marë tek apartamenti, fillun direkt pak të në të pyte diçka si ja je mirë, po jo të përmende personaje, apo të përmende dhe diko që nuk duhet me përmende pse kush është aj më shumë se unë, apo qa ka aj më shumë se unë. Dhe këtë përmende? Bledin, dhe këtë tim e nëzori kë, ta ishi me gjdo debat që na e diskutum, prap dollat, ndollin kontradit, me fjallët e veta gjithë më unë mu më ka djek për Bledin, që Bledi pas ka zjetë adën ta kem, kur këtë tim e ke hapë te. Nuk më thash shumë energjit mire dhe unë i thash që nuk e disa do zgjatë takimi se të risa ti nuk i vetë besime dhe nuk e shfaq vetën ta në mënyrën se si dhe në ti, atëherë ti ki probleme konkurentët. Laureta, ta ka kërkuar këtë dalje, këtë takim? E ka kërkuar dhe është shumë në mëhoj. Pa i mëhoj, a i tha jo pa. Këtë pjesën këtu, e mëhoj dhe ka që una këtu që e ka në gju, edhe nuk e di pse i duket këti jo nërmale ose e ullët, të më kërkoj mund një takim. O shumë nërmale, ke marrë këtu për takime. Njërë qëfar ka për të më për situatën, po pra, edhe për këto pjesë që Laureta shpjegoj, por edhe për takimin, si të ka zgjedhur, apo, qëfar për ndonë? Ate, seriosisht, jam vërtet në pozicion të vështirë, se kam që qenë në momentin që më ka i për Laureta në makinë, ka vendosën në pozicion të jashtë zakonshëm. Në shumë të vështirë, si nga toni zërë, si nga mënyra e komunikimi. Biseda që unë kam bërë me Lauretën është rreth takimeve, edhe nuk e kam njësër bisedën të Bledi, për pysja për rrushën, me kërkisht e takimin. Ja, nuk për e pysja për rrushën, fare, mos i shto këto fjallë. Që moment, kur ke hypë ti, më ke pytë mua për njëse debatin me për Bledin, si nuk ja lanë pa përmbush javën, Bledit me takime. Fjalla jote, apo? Dhe këtu lindi gjdo gjëmë. Po mirë, më baro dhe të më letë fjasë. Ok, vazhdo, jo, mos e thuj për rrushën. Dhe, do më në vazhdovi, tha për Bledi. Kërë edhe mua Bledi, Bledi, thash po Bledi me qinë, tha me Adu. I thash unë, e mbytën Bledi në takimën. Tani ju, mund të ameni si doni e mbytën. Pa. Vazhdoam, dhe vazhdoj që ke kjo pjesa që thash e mbytën, do më të njëzë shumë shumë i lartë, jashtë zakon shumë, do më të në duke bërtitur. Ta rriti një moment që vetëm po bërtiste, edhe i thash që nuk të mënyrë nuk bëhet takimi. Më mirë zgjidhi njëri tjetër, shkopi takime njëri tjetër, se nuk bëhet. Se gënjen, mërë buri dhe, pse gënjen, pse gënjen, kisha do shumë e pas një kamerë aty edhe mi gju fjallet, mës gënjen. Mos i po fjallet si do ti, se po më pengon kjo mu. Atë pengon, mirë. Sa e rëndësishme është kjo, sa e rëndë është kjo, dëmë nështë, sa e keqë është kjo fjallë, qofë se themun për Bledin e mbytën takime, për që atëruar... Ja, nuk e mbytën takime, nuk e se këtë, si nuk ja le javën pa ja përmbush Bledin për takime. Dhe unë takteva ty, i the dhe do fjallë tjera, dhe ta thesh unë ty, pse nuk bësh ti si kur Bledi, pse nuk e merë mundësien edhe me tregu shkatsien të tonë dhe kur dikush ta jep mundësien, ta unë nuk du të bohëm nga si kur Bledi apo nga tjerët. Këto fjallë janë tua. Në një gjithë të pikë si sidhje keni ndarë mëndjen të dy. Lutem, Bora... Unë e them drejtën, Bora, unë nuk kam asë... Që nuk mërën e do të përshë një njëri tjetër. Unë, vetë mikrofoni kam edhe duhet të flasë, e kuptojnë... Oke, se kemi kaluar gjdo limit kohë edhe në këtë pjesë të tretë të programit. Arion, ke një komend, një takim i shkuar keq në këtë loj formë. Neri tani më duk si një djali cilis kishte bazat forta në bas të diskutimin dhe u përpoj
të hipte në përpasqyra, thot italiani. Nga ana tjetër, Laureta, për mendimin tim, e përdori këtë gjithë situatë për të mshuar pak vëmendje dhe rolit saj, por do kisha preferuar që të heshte pak më shumë, edhe në studio dhe në atë takim, dhe ndoshta ta zgjidhje në një moment të dytë atë situatë, sepse ashtu siç u diskutua, nuk erdhi dhe u duk totalisht sikur ti përfitove nga rastja, hajmë po bëj një show më shumë. Nuk ka gjithmonë nevojë për kundërpërgjigje, ti e di vetë se si funksionon. Kjo është një këshill që të vjen nga Arjoni, nëse ti do e vënë në zbatim, nëse me fjalët që ti kush më thot ndryshe ndalin ndryshe. E shpjegove të gjithë këtë. Okej, kemi arritur në fund të programit edhe për sot. Nesër do të jemi sërish bashkë, çfarë keni që po lëvizni kështu? Nesër do të jemi sërish bashkë me një tjetër takim. Deri atëherë, natën e mirë.